Së përpjekje e Edi Ramës dhe kukullave të ti është e kotë. Askush nuk do të mund të ndalë revolucionin që po vazhdon. Askush nuk mund të frenoj një popull të liri që aspiron për liri dhe demokraci. Ishim ne ata që shëmbëm një regjim në vitin 90. Jemi prapë po ne ata që do ta shembim regjimin e krimit dhe të korrupsionit, regjimin e mekonikalit. Ai parlament tashmë nuk përfaqëson dot më qytetarët e këtij vendi. Ai parlament po është parlamenti Duçkës, është parlamenti i Agronezës, është parlamenti i mekonikalit dhe i korrupsionit dhe krimit, po kur parlamenti i qytetarëve? Këtu është parlamenti i qytetarëve. Edi Rama mendon se mund të ndaloj zërin e Partisë Demokratike dhe zërin e qytetarëve të lirë aty brenda në atë burg që e ka mbyllur me roje dhe rrethon. Por zëri juaj është këtu. Zëri shqiptarëve të vërtet që e duan dhe luftojnë për këtë vend është këtu dhe do të jetë këtu. Askush dhe asgjë nuk do na ndaloj. Askush nuk mund të na ndalojë ne në këtë revolucion, sepse kur nuk do të tolerojmë më një njeri si Edi Rama, që ka patur dhe ka mision shkatrimin e Shqipërisë dhe kur zhvillimin e saj, se një njeri që ka për mision zhvillimin dhe qeverisë në një vendi, nuk mund të kthej Shqipërinë në Kolumbinë e Europës, se kur një njeri që e do këtë vend, nuk mundet që vendit ti ti bëj atë që se ka bërë asnjë pushtues. Edi Rama ka bërë genocid mbi shqiptarët, 970.000 shqiptarë që kur ka shkelur ai në atë karrige e kanë braktisur këtë vend. Pse? Sepse regjimi i krimit dhe korrupsionit ka ushtruar vetëm terror dhe varfëri mbi ta. Dhe ne jemi sot për t'i thënë që stop, koha jote ka mbaruar. Ti je zeza këti vëndi, ti je keqja Shqipërisë, ti duhet lërgohesh ose do të të lërgojmë. Edi Rama është sot i pashpres, a i është futur atje në strofkullën e ti në Surel dhe ka që kur ka dalë në dritë skandali me Konigarit, nuk ka dalur. Nuk e nxjerr kokën nga bunkeri. Edi Ramës i themi, vrulli i revolucionit demokratik, vrulli i qytetarëve, energjia këtyre njerëzve të lirë, do të shihen nga ajo karrige dhe nuk do të mundesh të të mbrojë as ai bunkeri jot i Surrelit që ke ndërtuar pikrisht për këtë ditë kur të shpërthejë revolucioni. Edi Rama je i pashpres, sepse ka ardhur koha ti jo vetëm të ikësh, por t'u japësh shqiptarëve llogari për gjërmat e tua që i ke bërë dhe që i ke bërë këtij vendi dhe që po ja bën. Nuk të pranon askush më, as të tut ndër tavolina, nuk të pranojnë. Edhe të tut ata që i ke shëndruar aty në sklever, në për kafene e thonë që mjaft më se kyna turproj. Askush nuk të pranon, nuk mund të mbahesh me këtetra pas karriget, sepse ju shite shqiptarëve dikur si një njeri europian.